Viti 2022 ishte një nga vitet më të vështira në historinë europiane të viteve të fundit, ndërkohë që viti 2023 do të vazhdojë të përballë Europën me një sër sfidash të pazgjidhura, gjeopolitike dhe gjeoekonomike. Ndërkohë që lufta në Ukrainë vazhdon të mbetet shqetësim madhor për gjithë vendet europiane, nuk mund të themi nëse viti 2023 do të sjellë përfundim të kësaj lufte apo zgjidhje diplomatike të saj. Megjithatë, ajo çfarë mund të themi me siguri është se nëse lufta vazhdon, Europa do të vijojë të përballet me krizë ekonomike dhe jo vetëm, pavarësisht se tashmë ka marrë masa për të përballur me këtë krizë. Në këtë situatë mund ta cilësojmë thelbësore rivendosjen e marrëdhënieve të mira midis vendeve europiane, siç është për shembull Franca dhe Gjermania. Një mirëkuptim më i mirë i përbashkët franko-gjerman është gjithashtu i nevojshëm për të përcaktuar se çfarë synon Bashkimi Evropian duke ndjekur autonominë e vet strategjike. Ndërsa Europa është ende larg zhvillimit të aftësive ushtarake autonome, të afta për të përballur me sfida, siç është për shembull lufta në Ukrainë. Gjatë vitit 2023, përgjigjet e përbashkëta në sferën gjeoekonomike ka nevojë patjetër për Parisin dhe për Berlinin. Për të folur për situatën aktuale në Europë, marrëdhëniet franko-gjermane dhe rolin e Francës në Bashkimin Evropian dhe më gjërë, jemi në një bisedë me ambasadoren e Francës në Shqipëri, zonjën Elisabeth Barsak. Jemi në studio me ambasadoren e Francës në Shqipëri, zonjën Elisabeth Barsak. Zonja ambasadore, është kënaqësi që ju kemi sërish në studion e Europin. Mirë dita, më kënaqësi edhe për mua. Është kënaqësi edhe t'ju dëgjojmë të flisni në Shqip. Unë flas Shqip, por pak, unë nuk kuptoj shumë mirë tani. Atëre, në një farë mënyre mund të themi që ju jeni familiarizuar së shumti me Shqipërinë dhe për ne do të ishte me interes të dinim se si e shihni ju Shqipërinë dhe rrugtimin që ka bërë deri tani Shqipëria për t'ju bashkuar familjes europiane. Mendoni se antarësimi i Shqipërisë dhe vendeve europiane në Bashkimin Evropian është diçka që do ndodhë së shpejti? Je pense que c'est vraiment le sujet important. Unë mendoj që është çështje shumë e rëndësishme për Shqipëri tani. Unë do të flas në frëngjisht tani. C'est vraiment un sujet qui est très important parce que maintenant ça va faire bientôt 3 ans que le Conseil européen a pris la décision d'ouvrir les négociations d'adhésion. Mendoj se është vërtet çështja më kryesore, shumë e rëndësishme. Së shpejti mbushen 3 vjet që Këshilli Evropian ka marrë vendimin të hap negociatat e aderimit. La nouvelle stratégie de développement et d'intégration. Prej më shumë se 6 muajsh është mbledhur konferenca e parë ndërqeveritare. Dans une dynamique. Qeveria sa ka miratuar strategjinë e re të zhvillimit dhe të integrimit evropian. Particulier, c'est que j'aimerais bien. Pra ndjehet që jemi në një dinamik shumë të rëndësishme. Dans la phase de négociation. Me që kam parë edhe vende të tjera kandidate në fazën e negociatave, ose edhe në fazën para hapjes së konferencës ndërqeveritare, vëri diçka të veçantë në Shqipëri. Plus de réformes, plus de travail, des textes vraiment qui puissent véritablement. Vërej shumë më tepër reforma, më tepër punë, miratimin e më shumë ligjeve që do ta ndihmojnë Shqipërinë të ecë përpara drejt akujs komunitare. Très important, vous savez, c'est d'une part le fait, j'allais dire, d'aligner la législation, la réglementation sur ce qui est le corpus. Ka 2 aspekte shumë të rëndësishme. Nga njëra anë është përshtatja e legjislacionit, e rregullave me korpusin e përbashkët të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. Nga ana tjetër është zbatimi i tyre. Zbatimi varet vërtet shumë nga vetë shqiptarët. De toutes les municipalités à tous les niveaux. Jo vetëm nga qeveria, por edhe nga të gjitha njësitë e qeverisjes vendore në të gjitha nivelet. Ajo që unë vëre është se prej 6 muajsh pres paketën e reformave, të cilat mund të shpejtojnë ritmin, sepse tashmë ritmi nuk përcaktohet nga autoritetet evropiane, por varet nga shqiptarët. Për mua, çështja më e madhe dhe më e rëndësishme që do të duhej të trajtohej dhe shpresoj të bëhet sa më parë,
Është aksesi në rregulloren e përgjithshme të mbrojtjes të dhënave personale, ose RGPD në frëngjisht. Qui détermine tout ce qui est protection des données des citoyens. Është vërtet diçka shumë e rëndësishme dhe përcakton çdo gjë që lidhet me mbrojtjen e të dhënave personale. Në fund të fundit, hyrja në komunitetin global të gjithë Bashkimit Evropian do të thotë gjithashtu të pranosh idenë se qytetari shqiptar është qytetar evropian. Être un citoyen européen, ça veut dire que vos données personnelles Të jesh qytetar evropian do të thotë se të dhënat e tua personale, për shembull ato digjitale, jo vetëm këto, por në përgjithësi të gjitha të dhënat personale janë të mbrojtura dhe nuk lejon që dikush të ketë akses tek ato. Ça me paraît d'autant plus important qu'il y a eu beaucoup d'attaques cybernétiques sur l'Albanie. Kjo më duket akoma edhe më rëndësishme duke parë sulmet e shumta kibernetike kundër Shqipërisë. Është një çështje jashtëzakonisht e rëndësishme. C'est la base et puis à partir de là on construit le reste de l'intégration européenne de l'Albanie. Mais c'est vraiment le socle de base. Është guri i themelit, baza mbi të cilën ndërtohet pjesa tjetër e integrimit evropian. Është guri i themelit. Në këtë kuadër jemi akoma në pritje të ligjeve dhe duhet vërtet që këto ligje të jenë të parat që miratohen. C'est que à Bruxelles ça a beaucoup frappé tous nos collègues qui travaillent, parce que là maintenant c'est vraiment un travail. Por globalisht, mund të them se në Bruksel kanë qenë shumë të surprizuar të gjithë kolegët tanë që punojnë aty, sepse tani puna bëhet në Bruksel, ndërsa ne, ambasada e Francës në Shqipëri, e shikon tani çështjen nga pak më larg. Côté albanais. Shumë të surprizuar nga cilësia, shumë e lartë e negociatorëve shqiptar për kapitujt 23 dhe 24, pra drejtësia, punët e brendshme, qeverisje, shteti së drejtës, zbatimi i një numri elementesh në fushën e shtetit të së drejtës. De l'état de droit et ça c'est très très important. Avec des gens vraiment très Kjo është shumë e rëndësishme. Ata janë njerëz që punojnë shumë për të bërë që vendi i tyre të ecë përpara. noté à Bruxelles, c'est le fait que Në Bruksel u nënvizua gjithashtu fakti se negociatorët shqiptar erdhën së bashku me shoqërinë civile. Kjo është shumë e rëndësishme. Të kesh shoqërinë civile pranë është diçka themelore. E përsëris shpesh, sidomos kur takoj student se ata do të jenë qytetarët e ardhshëm evropian shqiptar, se do të votojnë për Parlamentin Evropian. Pra në kalendarin zgjedhor do të ketë një zgjedhje më shumë në Shqipëri dhe që ndoshta do të jetë pak më larg nga debatet e brendshme dhe do të përcaktojë se kush do të jenë përfaqësuesit e Shqipërisë në Parlamentin Evropian në Bruksel dhe në Strasburg, sepse siç e dini, Parlamenti Evropian ka njëkohësisht dy seli. intérieur et qui sera véritablement quels vont être les représentants de l'Albanie au Parlement européen à Bruxelles et à Strasbourg. Vous savez, le Parlement européen est sur 2 sièges à la fois. Presidenti francez Emmanuel Macron nuk ka kërkuar alatëve që të rrisin mbështetjen ushtarake për Ukrainën, duke sugjeruar një forum për të marrë me kërkesën e Kievit për avion luftarak. Nga ana tjetër, ai ka sugjeruar investime masive në mbrojtje të hapësirës ajrore të Europës. Ju mendoni se siguria e Europës është e kërcënuar dhe sidomos përmes sulmeve ajrore? Alors, ce qui est très important de rappeler, c'est qu'avec pendant la présidence française, Është shumë e rëndësishme të përmendim faktin se gjatë presidencës franceze të Bashkimit Evropian, me agresionin rus kundër Ukrainës, l'Ukraine, agresion totalisht kundër të drejtës ndërkombëtare, au droit international, on a pam se evropianët globalisht kuptuan se edhe struktura ushtarake integruar e NATO-s nuk mjaftonte të siguronte mbrojtjen. réalisé que même la structure militaire intégrée de l'OTAN Kjo, sepse mbrojtja nuk është vetëm dhe thjesht një çështje ushtarake. parce que la défense Është vërtet një situatë ku e gjithë shoqëria duhet të llogarisë shumë elemente. nuk është një pyetje, një çështje vetëm për ushtarake. C'est vraiment une situation où l'ensemble de la société doit prendre en compte Përfshir këtu pavarësinë ekonomike, pavarësinë energjetike, pavarësinë numerike. économique, l'indépendance énergétique, l'indépendance numérique et Këto aspekte janë zhvilluar shumë pavarësisht pushtimit të Ukrainës. malheureusement du fait de l'invasion de l'Ukraine,
por ka qenë shumë e rëndësishme për të kuptuar se çfarë duhet të bëjmë. Réaliser ce qui devait arriver. Donc petit à petit, on voit bien que Shtetet evropiane po përparojnë dhe kanë miratuar busullën strategjike në mars të vitit 2022, një çështje vërtet shumë e rëndësishme. Kemi progres të vazhdueshëm në çështjet e mbrojtjes. Kemi gjithnjë më shumë diskutime mbi NATO-BE, sepse jemi në një situatë krejt ndryshe. Nuk kisha menduar kurrë që Finlanda dhe Suedia të kërkonin një ditë adherimin e tyre në NATO. Pra tani është diçka krejt ndryshe. Për ne linja është shumë e qartë. Për ne francezët, të mbështetemi ukrainasit të përzon rusët nga vendi i tyre. Kjo është thelbësore. on est dans une situation qui a complètement évolué. Moi, j'aurais jamais imaginé que la Finlande et la Suède demanderaient. Gjëja tjetër shumë e rëndësishme është se ambasada jonë në Ukrainë ka qëndruar aty gjatë gjithë kohës, nuk është larguar asnjëherë. Complètement différent. Pour nous, Kjo gjë ka pasur një rëndësi të parë për autoritetet tona më të larta. c'est soutenir les Ukrainiens. Në një moment të caktuar, ambasada është vendosur në Lviv, në perëndim të Ukrainës, Ça, c'est vraiment quelque chose de. në kufi me Poloninë. Përndryshe ambasada ka qëndruar gjithë kohën aty dhe ka punuar për shkëmbimet kulturore. L'ambassade est restée sur place en Ukraine pendant tout le temps. Hein, elle n'a jamais. Dikush mund të mendojë se në një vend në luftë ndërpriten shkëmbimet kulturore. Jo, përkundrazi. Essentiel pour nos plus hautes autorités. Il y a eu un moment. Dhe besoj se këtë gjë vetë ukrainasit e kanë vlerësuar, vazhdimin e organizimit të aktiviteteve, koncertit të një pianisti, edhe pse në kushte sigurie shumë të vështira, për shkak se është në fuqi ndalimi i qarkullimit në Ukrainë dhe se provat duhet të bëheshin në strehime apo bunker. Culturel. Macron u ka bërë thirrje alatëve perëndimor dhe vendeve në zhvillim që të përballen me imperializmin e ri të Rusisë, por gjithashtu edhe të fillojnë të mendojnë për marrëveshje të reja europiane dhe globale të sigurisë në botën e pasluftës. Sipas jush, çfarë masash duhet të marrin vendet europiane në një botë të re të pasluftës? Alors, d'abord, je voudrais rappeler qu'il existe encore un forum que l'Albanie a d'ailleurs présidé avec beaucoup de brio pendant toute l'année 2020, qui est l'Organisation pour la sécurité et la coopération en Europe, l'OSCE. Do të doja të theksoja se ekziston akoma një forum që Shqipëria e ka kryesuar me shumë sukses gjatë gjithë vitit 2020 dhe që është Organizata për Bashkëpunim dhe Sigurinë e Evropë. Qui sont concernés, y compris la Russie. OSBE është forumi i vetëm që ka mbetur në këtë fazë, në të cilin janë antar të gjitha vendet e interesuara përfshirë Rusinë mbi këtë agresion të pajustifikuar kundër Ukrainës. Voit la situation, j'allais dire, sur le court terme, sur le moyen terme et sur le long terme. Sur le court terme, Natyrisht që duhet ta shohim situatën në afat shkurtër, afat mesëm dhe afat gjatë. c'est arrêter. Në afat shkurtër, prioriteti i parë është të ndalojmë agresionin, tu bëjmë të kuptojnë rusëve që tashmë kanë humbur, edhe në planin ushtarak. Ils avaient imaginé qu'en quelques jours, ils remplaceraient le gouvernement ukrainien et qu'ils Ata kishin menduar se për vetëm disa ditë do të zëvendësonin qeverinë ukrainase me një qeveri kukull në dispozicion të tyre në Kiev. ils ont perdu. Là-dessus, leur premier objectif de guerre, quand on relit les premières Por nuk u eci, mbaroi. Ata kanë humbur këtu objektivin e parë të luftës. sur pourquoi Kur I lexon deklaratat e para ruse, që janë deklarata të Putinit mbi arsyet e kësaj lufte, por ai nuk përdor fjalën luftë, sepse është realisht një luftë, më shumë civil të vrarë dhe krime. Shihet qartë se ata kanë humbur. ils ont perdu. Donc, il y a déjà le premier objectif, c'est vraiment ça, d'arriver à faire reconnaître par la Russie. Pra objektivi I parë është ky, t'i bëjmë të pranojnë Rusinë se nuk e ka arritur synimin e parë të luftës ashtu siç ishte parashikuar. On regarde dans 20 ans, on regarde dans 30 ans. Et dans 20 Pastaj shikojmë në planin afatgjat, në 20 apo 30 vjetët e ardhshme. Sot e 20 apo 30 vjet, jo vetëm për Ukrainën dhe Rusinë, por edhe për Francën apo Shqipërinë. il est important d'avoir des objectifs clairs dans ce qu'on veut faire. Është e rëndësishme të kesh objektiva mbi sigurinë. Çfarë duam të bëjmë për sigurinë, për besimin, gjëra që qëndrojnë në themel të punës së OSBE-s. Pour la sécurité et la coopération en Europe. Donc je Pra mendoj se kjo organizat do të përdoret kur të fillojmë të mendojmë për të ardhmen e Evropës nga ana e sigurisë. au moment où on va commencer à réfléchir sur l'avenir de Kjo nuk përjashton debate si brenda Bashkimit Evropian, si dhe brenda NATO-s, debatet me antarët amerikan, por në një këndvështrim më global për të gjitha kontinentet On n'exclut pas bien sûr les débats aussi avec le partenaire américain
Ju e shikoni vetë se ky sistem arkitekture, si për shembull ASEAN në Azi, ky sistem arkitekture është shumë i rëndësishëm, pra një strukturë dialogu, brenda të cilit debatohet mbi masat e besimit mes fqinjëve, që të mos vritemi me njëri tjetrin. Il est très très important. C'est-à-dire une structure de dialogue où on réfléchit sur des mesures de confiance entre voisins pour ne pas s'entretuer. Voilà. Sigurimi mbrojtjes ajrore të Europës ka nevojë që vendet europiane të ndjekin të themi një politikë të përbashkët mbrojtjeje, sidomos vende udhëheqëse siç është për shembull Franca apo edhe Italia apo Gjermania. Mendoni se vendet europiane, mes të cilëve Franca dhe Gjermania tashmë kanë gjetur më tepër mirë kuptim me njëri tjetrin? Apo ka nevojë të gjejnë akoma më tepër mirë kuptim? Je pense que, vous savez, en allemand, ils ont une expression assez intéressante, je crois que je l'avais dit. Në gjermanisht kanë një shprehje interesante që mendoj se e kanë përmendur edhe në intervistën e mëparshme. Zeitwende, ou le changement de temps. Zeitenwende, ose ndryshimin e kohëve. Dans quelque chose. Jemi vërtet në diçka krejt ndryshe tani, dhe për gjithçka që ka të bëjë me mbrojtjen, duhen zhvilluar shumë shkëmbime dypalshe. Pour tout ce qui concerne les questions de défense, sur Mbledhjet e rregullta mes kryetarëve të shteteve, por edhe në formatin e përbashkët të ministrave të punëve të jashtme dhe ministrave të mbrojtjes. Kjo gjë funksionon shumë mirë me partnerët tanë italian, me partnerët tanë gjerman. Do me thënë të arrijmë të kuptojmë situatën. Kjo është themelore në marrëdhëniet ndërkombëtare në diplomaci. Të arrijmë të vihemi në pozitën e fqinjit. Dhe të kuptojmë pse fqinji mendon një situatë apo një tjetër. Përse dëshiron të zbatojë një zgjidhje apo një tjetër. Në situatën aktuale, me këtë luftë në Ukrainë, jemi vërtet të shtyrë të zhvillojmë këtë dialog të përditshëm. Gjë që bëjnë të gjithë ministrat tanë. Si në kuadrin evropian në Bruksel, por gjithashtu në kuadrin dypalësh. Do të më pëlqente të nënvizonim se në fund të këtij janari janë shënuar 60 vjet nga nënshkrimi i traktatit të miqësisë franko-gjerman, që njihet ndryshe edhe si traktati Elizes, i cili shënon një hap kyç në vendosjen e marrëdhënieve midis Francës dhe Gjermanisë. Si vlerësoni ju sot raportet mes dy vendeve? Alors, c'est très très intéressant parce que je pense que nous sommes vraiment... Kjo është shumë interesante, sepse mendoj se sot jemi në një situatë shumë të veçantë. Kemi pasur rastin të flasim shumë me kolegun tim, Peter Zingraf. Kemi biseduar së bashku edhe me studentë në Shtëpinë e Evropës. On est vraiment dans une situation où nous n'arrivons pas à envisager. Jemi në një situatë ku as e mendojmë të mos kemi partnerin gjerman. Et pareil, eux n'arrivent pas à envisager d'être. Edhe ata nuk e imagjinojnë të jenë pa partnerin francez. Système complètement différent. Des organisations constitutionnelles totalement différentes. Ne kemi sisteme plotësisht të ndryshme, sisteme kushtetuese plotësisht të ndryshme. Mënyra e punës, kultura e punës nuk janë detyrimisht të njëjtat. Mais vraiment, s'il y a quelque chose que je peux dire comme quel que soit. Por nëse duhet të them diçka për të gjitha postet që unë kam mbajtur gjatë karrierës, si në marrëdhënie dypalshe, ashtu dhe shumë palshe, në postet në administratën qendrore apo jashtë ministrisime, pra në një ministri tjetër, que ce soit en dehors de mon ministère, dans un autre ministère. Gjermanët janë të parët me të cilët flasim. Les premiers avec lesquels on va parler. Edhe këtu, çështja e dialogut është thelbësore, sepse kemi luftuar aq shumë kundër njëri tjetrit, që ta dim tani se gjëja e parë që duhet të bëjmë është të dialogojmë. La première chose à faire, c'est dialoguer. Të flasim, të shkëmbejmë, Échanger, essayer de comprendre pourquoi l'autre a telle position et puis arriver à une position commune. të përpiqemi të kuptojmë pse njëri ka këtë qëndrim dhe pastaj të përpiqemi të gjejmë një qëndrim të përbashkët që në përgjithësi i përshtatet edhe Bashkimit Evropian. On est tellement différents, on arrive à être ensemble parce que voilà, on a dialogué. Jemi shumë pak të ngjashëm, por arrim të jemi bashk sepse kemi dialoguar bashk mbi shumë gjëra, që pastaj i përshtaten edhe Bashkimit Evropian. C'est reparti pour 60 ans. Këtë do ta bëjmë edhe për 60 vjetët e ardhshme dhe më shumë. Kemi kaluar 60 vjet së bashku
dhe është për të shënuar se 2 ambasadorët e Francës dhe Gjermanisë kanë mbushur gjithashtu 60 vjet para pak kohësh, pra jemi vërtet të porsalindurit e kohës së traktatit të Elizes. Des bébés traités de l'Élysée. Dialogu mes vetë vendeve europiane sigurisht është shumë i rëndësishëm për të patur një Europë të sigurt dhe të zhvilluar. Por ndërkohë që folëm për sigurinë në Europë, çfarë mund të themi më konkretisht për sigurinë në Ballkan? E shihni ju sot të kërcënuar sigurinë në Ballkan, po të kemi parasysh edhe zhvillimet e fundit midis Serbisë dhe Kosovës, dhe si e komentoni situatën aktuale në Kosovë dhe mbrojtjen që Rusia i bën Serbisë? Alors, moi, ce qui me paraît vraiment important, là, c'est ce que je viens de dire à propos... Ajo që më duket vërtet e rëndësishme është ajo që sapo thash për Gjermaninë dhe Francën. Faut imaginer quand même, quand on a commencé... Dhe ky është dialogu. Duhet ta imagjinoni se çfarë kemi kaluar ne kur filluam të punonim për pajtimin franko-gjerman. Les plaies étaient encore ouvertes, les gens souffraient... Plagët ishin akoma të hapura, njerëzit vuanin, kishte shumë të vdekur dhe ishim në një situatë tepër të ndërlikuar edhe në planin ekonomik. Voilà, donc moi vraiment la clé pour moi, pour l'ensemble des Balkans occidentaux. Çelësi i vetëm për mua, për të gjithë Ballkanin perëndimor, më veçanërisht Kosovë, Serbi, por edhe për vendet e tjera, është dialogu. Le dialogue, le dialogue, le dialogue. Dialogu, dialogu. Essayer de comprendre, développer. Të punojmë së bashku, të përpiqemi të kuptojmë, të zhvillojmë marrëdhëniet ndërkufitare. On n'apparaît pas très clairement, mais on a vraiment beaucoup. Është një aspekt që shpesh nuk vihet re shumë qartë, dhe tani kemi shumë mjete në Bashkimin Evropian, si dhe me vendet e tjera për të zhvilluar marrëdhëniet ndërkufitare. Transfrontalière. Et ça me paraît un objectif que pourrait se fixer l'ensemble des gouvernements. Ky mund të jetë një objektiv që mund t'i vënë vetes të gjitha qeveritë në rajon, zhvillimi i marrëdhënieve ndërkufitare. Par le processus de Berlin, ça va passer par différents... Kjo bëhet përmes procesit të Berlinit, përmes marrëveshjeve të ndryshme dypalshe, por do të kaloj përmes gjithë procesit të pajtimit, edhe në kuadër të Regional Youth Cooperation Office. Council Office, qui est bâti d'ailleurs sur le modèle de l'Office français. I cili mbështetet në modelin e zyrës franco-gjermane për rinin. Eh bien, ça me paraît le travail de base. Është e rëndësishme që të gjithë aktorët, si shoqëria civile, si partitë politike, shoqatat universitare, të gjitha duhet jenë të kujdesshme që para se të shpërndajnë një lajm, ta verifikojnë mirë atë. Que ce soit les institutions universitaires. Kujdes nga fake news, sepse ato ushqejnë pakënaqësitë, nacionalizmin dhe me të cilin luajnë edhe rusët. Bien vérifier l'information. Attention aux infox, aux fake news. Por situata e re e Rusisë në raport me Ballkanin Perëndimor dhe Serbinë është se ka jashtëzakonisht rusë që janë kundër luftës së Putinit dhe që sot jetojnë në Serbi dhe në Mal të Zi. Ky është një aspekt në lidhje me të cilin rusët kanë shumë vështirësi të reagojnë. Moska desha të them. Kjo sepse është një gjë e re dhe se ata nuk e prisnin të ndeshnin në kaq vështirësi. Pra edhe këtu duhet dialog, dialog, dialog. Et en Serbie et au Monténégro, par exemple. Ndërkohë që po flasim për situatën në Ballkan dhe sigurinë në rajonin e Ballkanit, do doja që të flisnim diçka më tepër për antarësimin e këtyre vendeve në Bashkimin Evropian dhe më konkretisht për reformat që ju duhen këtyre vendeve për të bërë pjesë e Unionit. Më konkretisht çfarë mund të thoni për reformat që ka bërë Shqipëria në këtë drejtim dhe nëse mund të ndaleni specifikisht në reformat në fushën e energjisë dhe ndihmën që Franca jep në këtë drejtim. Alors nous avons, dans le cadre de l'aide que la France apporte à l'Albanie... Në kuadrin e ndihmës që Franca jep për Shqipërinë, së bashku me Bashkimin Evropian, i cili është gjithmonë financuesi më i madh ndërkombëtar në Shqipëri dhe në Ballkanin Perëndimor, ne kemi filluar këtë me anë të Agjencisë Franceze të Zhvillimit mbi reformën energjetike. Sur la réforme de l'énergie. C'est quelque chose qui est difficile. Është diçka shumë e vështirë, e komplikuar, që nuk kupton gjithashtu reformën e çmimeve. Aussi toute la réforme des prix. Në këtë drejtim po ecim përpara pak nga pak. C'est quelque chose qui ne se fait pas d'un seul coup d'un seul. Është diçka që nuk bëhet me një herë dhe vetëm. Që kërkon marrjen e vendimeve, që diskutohet shumë me partnerët BEI, që janë gjithashtu shumë të angazhuar në këto çështje. Pra jemi vërtet mbi disa tema që kërkojnë jo vetëm reformat e Bashkimit Evropian, por edhe përshtatje me ndryshimet klimatike.
Shqipëria, që ka jashtëzakonisht burime ujore gjatë një periudhe të vitit dhe shumë pak gjatë një periudhe tjetër, të është e detyruar të importojë energji. Prandaj po zbatohen shumë projekte investimi, si për shembull nga Voltalia, që është e pranishme këtu për të ndërtuar centrale fotovoltaike. Pendant un moment de l'année, elle n'a plus de ressources en eau et l'Albanie est obligée d'importer de la ressource, notamment électrique. Gjithë kjo kërkon jashtëzakonisht punë nga të gjithë, pjesëmarrjen e të gjithëve. Të gjithë duhet të ndërgjegjësohen se çdo vendim që marrin, kudo qofshin, është i rëndësishëm. Des centrales photovoltaïques, mais tout ça implique énormément de travail de tout le monde. Voltalia po më thoshte se nuk është ndërtuar akoma linja elektrike që e lidh me centralin elektrik të Fierit. Nuk ka akoma një linjë, duhet të ndërtohet, dhe kjo shkakton vonesa. Voltalia me disait, ah oui, on n'a pas encore construit la ligne qui Nuk do të ndërtoj Voltalia, por partnerët shqiptar. Pra duhet që partnerët shqiptar të kuptojnë se është një prioritet i rëndësisë së lartë për vendin. J'allais dire le central électrique de Fier, il n'y a pas encore la ligne, il faut la construire. Et ça a pris du retard. Et ça, c'est pas Voltalia qui est responsable. Që ai të përshtatet me ndryshimet klimatike dhe që të mund të jetë në rrugën e duhur për adherimin në Bashkimin Evropian. Aussi se rendre compte que c'est une priorité majeure pour le pays, pour pouvoir l'adapter au changement climatique et pour pouvoir le mettre sur les bons rails pour l'adhésion à l'Union européenne. Ashtu edhe si që thanë, në fakt reformat që duhet të ndërmarrë Shqipëria për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian janë të shumta dhe jo vetëm në sektorin energjetik. Çfarë po bën apo si po e ndihmon Franca Shqipërinë për të arritur standardet e kërkuara europiane? Kemi parasysh këtu për shembull edhe rolin e agjencisë franceze për zhvillim. Alors l'Agence française de développement, elle a commencé à petit feu, il a été décidé en 2019 que l'agence allait être présente. Agjencia franceze për zhvillim ka filluar pak nga pak. U vendos në 2019 që agjencia të ishte e pranishme. Finalement, je pense, c'est ça qui est très intéressant par rapport à des partenaires installés plus en... Pak nga pak, po arrim të nënshkruajmë konventa. Agjencia është një partner i ri dhe me partner që janë këtu më përpara, si GTZ apo Banka Botërore. Fjala kyçe e AFD-s është të punojë me partner, jo vetëm shqiptar, me që kërkesa duhet të vijë nga palët shqiptare. Avec des partenaires. Non seulement avec les partenaires albanais, puisqu'il faut que la demande vienne des... Sepse Franca nuk mund të thotë se ti bëj këtë, ti tjetri bëj këtë. Tani jemi në një fazë shumë të veçantë që në Francë duhet bashkëndërtimi, sepse ndërtohet diçka së bashku. Pra, është edhe një ndërtim që bëhet me partnerë si Banka Botërore. Ce qu'on appelle maintenant beaucoup en français la co-construction, construire ensemble. Këtu nuk ka projekte ku AFD-ja ndërhyn krejt e vetme. Kjo është një pikë shumë e fortë dhe e rëndësishme për Shqipërinë, dhe do të thotë se përveç fushës ekonomike, ka edhe fusha të tjera si roli i gruas në ekonomi, një temë jashtëzakonisht e rëndësishme për ne. C'est un point qui est vraiment très très solide et très important. Nëse e analizoni rolin që luan gruaja në Shqipërinë e ekonomi, ju do të shikoni se humbim 20% të prodhimit të brendshëm bruto, vetëm për shkak se kontributi i tyre nuk kontabilizohet. Et ça c'est un sujet qui pour nous est majeur, c'est-à-dire que si vous analysez la manière dont les femmes interviennent... Kjo më duket thelbësore, edhe pse në planin politik, ju shihni shumë gra në qeveri, ju shihni shumë më pak në krye të bashkive. Sot ka 7 gra krye bashkiake në 61 bashki dhe nuk është shumë. Leur intervention n'est pas comptabilisée. Et ça me paraît d'autant plus essentiel. Ka shumë gra që punojnë dhe që ndeshen me atë që ne quajmë tavani i shelqit. Vous en voyez beaucoup moins dans la tête des municipalités. Pra duhet të kemi më shumë gra në poste të rëndësishme. La tête des mairies pour 61 mairies, c'est pas beaucoup. Donc voilà. Prandaj dhe ne kemi marrë pjesë në këtë projekt me partnerët shqiptar, financuar nga AFD-ja dhe Banka Botërore. À ce qu'on appelle le plafond de verre. Donc il faut qu'on puisse avoir davantage de femmes dans des responsabilités importantes et c'est pourquoi nous avons participé à ce projet avec nos partenaires albanais et l'AFD. Është një projekt i ndihmës buxhetore, që ndihmon që pjesëmarrja e grave në jetën ekonomike të jetë më e rëndësishme sipas kërkesave të shprehura nga partnerët shqiptar. Sorte que la participation des femmes à la vie économique puisse être plus importante selon les desiderata exprimés par les partenaires albanais.
Ndërkohë do të doja që të flisnim diçka edhe për ndikimin kulturor të Francës në Europë. Marsi shënon muajin e frankofonisë. Dhe ky muaj shënjon edhe një sër aktivitetesh edhe në Shqipëri. Çfarë mund të thoni më tepër për këtë muaj që sapo ka nisur dhe aktivitetet që janë planifikuar të mbahen në Shqipëri gjatë këtij muaji? Voilà, alors moi là j'ai le très très grand plaisir de montrer à la caméra l'affiche qui vient de sortir du printemps de la francophonie. Kam kënaqësinë e madhe të tregoj përballë kamerës posterin që sapo ka dalë i pranverës së frankofonisë. Posteri na bën të mendojmë për ndonjë pikturë të Matis. Është e gëzueshme, plot me ngjyra. Couleurs. Il y a quelque chose qui est très important, sont tous les partenaires qui sont ici. Nous avons l'ambassade de Suisse. Posteri na bën të mendojmë për ndonjë pikturë të Matis. Është e gëzueshme, plot me ngjyra. Ka diçka aty shumë të rëndësishme. Të gjithë partnerët e vendosur këtu. Kemi ambasadën e Zvicrës, të Kanadas, Agjencinë Universitare të Frankofonisë. Ministères qui sont avec nous, plusieurs ministères albanais. Il y a l'ambassade de Belgique, il y a l'ambassade du Luxembourg, l'ambassade de Grèce, voilà. Nous sommes très nombreux. Nuk doja të harroja ndonjë sepse ka shumë, si Instituti Francez, shumë ministri shqiptare që janë me ne, ambasada e Belgjikës, ambasada e Luksemburgut, ambasada e Greqisë. Pra jemi shumë dhe këtu shihni siglën e Organizatës Ndërkombëtare të Frankofonisë. Këtu kemi Q-kod, të cilin u mësuam ta përdorim gjatë pandemisë. Tani kemi një shumë të bukur, i cili të lidh me faqen www.francophonie.al. Comment c'est? www.francophonie.al. Voilà, c'est très très important. C'est Është shumë e rëndësishme dhe jemi përpjekur të kemi të gjithë partnerët tanë me vete, të kemi vërtet një vizion frankofon. Është vërtet kultura ashtu siç ne e konceptojmë, pra jo një kulturë e mbyllur në vetvete, e mbyllur tek Franca, por me të gjithë partnerët me të cilët ndajmë frëngjishten. Que nous la concevons, c'est-à-dire pas une culture fermée sur elle-même uniquement sur la France, mais avec l'ensemble des partenaires qui ont en partage le... Dhe ky është edhe motivi i Organizatës Ndërkombëtare të Frankofonisë, vende që i lidh gjuha frënge. Më duket shumë i bukur. Është ideja e bashkësisë, e komunikimit. Ky është aktiviteti kulturor më i madh në të cilin merr pjesë Franca në Shqipëri gjatë gjithë muajit mars. Vraiment l'événement culturel majeur auquel participe la France en Albanie pendant tout ce mois de mars. Bien sûr, c'est autour de la journée du 20 mars, qui est la journée internationale de la francophonie. Natyrisht që 20 marsi është dita ndërkombëtare e frankofonisë, por si edhe në shumë vende të tjera, ne kemi një periudhë shumë të rëndësishme, që është gjithë muaji i marsit, ku gjithçka i kushtohet kësaj. Vraiment, tout est consacré à cela. Vous allez voir, il y a un programme qui est très très riche. Siç do ta shikoni, programi është shumë i pasur, që zhvillohet jo vetëm në Tiranë, por në të gjithë vendin. Në Korçë natyrisht se ka një lidhje të veçantë me Francën, në Durrës, në Berat, pra kemi aktivitete kudo në Shqipëri. Vraiment des événements partout dans le pays et ça je crois que c'est quelque chose qui est véritablement. Dhe besoj se kjo është shumë domethënëse dhe me nivele të ndryshme kulturore. D'intervention dans le domaine culturel, que ce soit le débat d'idées, le théâtre. Për shembull debati i ideve, teatri, muzika, kuzhina, turizmi. Pra, francophonie.al. Voilà, donc vraiment francophonie.al. Së fundi mund të themi që viti 2023 është ende në fillim të tij, pasi kanë kaluar vetëm 2 muaj. Si e parashikoni ju këtë vit për Europën dhe vendet europiane? Mendoni që paqja do të rikthehet në Europë dhe cilat janë sfidat e Europës në këtë vit? Alors, l'Europe en 2023, elle a beaucoup de défis. Evropa në 2023 ka shumë sfida. Sfida e parë është kjo luftë, e cila është totalisht e trishtueshme dhe njëkohësisht na shtyn të shkojmë përpara më larg në llogaret tona. Et à la fois nous pousse à aller beaucoup plus loin sur Siç thuhet ndonjëherë, sepse kemi aktualisht llogore në Ukrainë, na shtyn të shkojmë drejt përgjigjeve të pyetjeve çfarë është Evropa. Précisément en Ukraine, nous pousse à aller vers au fond qu'est-ce que c'est que l'Europe? Përse ne jemi bashk? Mendoj se kryefjala që është kthyer prap është vlerat. Le mot d'ordre qui est revenu très fortement, c'est vraiment les valeurs, vlerat. Besoj se kjo është shumë e rëndësishme. Vlerat e demokracisë, vlera e debatit, pranimi i idesë se tjetri nuk qen ka si unë. Valeur de débat
les valeurs Se ai ka të drejtë të mendojë ndryshe, dhe kjo përbën forcën dhe pasurinë e kontinentit tonë. il a le droit de penser autrement et que c'est ce qui fait la force et la richesse de notre continent. Zonja ambasadore, shumë faleminderit, ishte kënaqësi. Nëse doni të thoni diçka tjetër, sigurisht jeni e mirëpritur. Shumë faleminderit, mirupafshim. Ishim në një bisedë me ambasadoren e Francës në Shqipëri, zonjën Elisabeth Barsak. Ky ishte Europin edhe për këtë javë. Së bashku do të shihemi të shtunën e ardhshme dhe sigurisht do të jemi edhe një javë më afër Europës. Nga unë Blerina Goce, miru takofshim.